Gjukata kushtetuese i ka shpalur të pranuesh me ankesat e deputetve të PDKs dhe LDKs për ligjim për zyrtaret publik, te kësa ka konstatuar së është pjesërisht antikushtetues. Gjukata një zëri ka vendosur që kriteri për shtatë shmëri si përsaktuar në paragrafët 2 dhe 5 të njënit 9, kriteret e përgjithshme për pranimi në detyr të zyrtarës apo zyrtarit publik nuk është në përpudh shmëri me paragrafin 1 të njënit 3, barazia paraligjit dhe paragrafin 1 të njënit 7, vlerat të kushtetutës. Me gjithat organi me i lartë juridik në vend, i hapi rrug dekretimi të këti ligji. Bazuar në konstatimet e mëse për me gjukata, gjithashtu vendosit të konstatoi që në bazë të njënit 43 a fatit të ligjit për gjukatën kushtetuese, ligji kontestuar i dërgohet presidentës e Republikës e Kosovës për shpalje pa dispozitat e konstatuara në kundërshtim e kushtetutën dhe si pas specifikave të përsaktuara në akt e gjukatas. Reagimi opozitës në lidhe me vendimin e gjukatës kushtetuese qejmë i një hershëm duke cilësuar fitore të demokracisë. Ky akt gjykimi i gjykatës kushtetuese për të shtatën herë me radhë konfirmon veprimtarinë dhe aktivitetin antikushtetues të kësaj qeverie dhe e paraqet në të njëjtën një kohë goditje të drejtpërdrejtë të tendencave dhe përpjekjeve të pushtetit autokratik të Albin Kurtit për të kapur dhe nënshtruar administratën shtetërore dhe ta kthënë në çerdhe të militantëve, familjarëve dhe partisë të tij. Për tri vjetë qeverisje partia në pushtet ka shkelur 4 her kushtetutën, dërisa janë edhe disa ligje që janë në pritje të vendimit nga gjykata kushtetuese. Këto shkelje të regojnë mësëmiri mos për kushtimin e kësaj qeverie për shtetin e së drejtës. Ligi për zërtarët publik nga qeveria u pasi pika kyqe për reformën e administratës publike dhe rjedhimisht adresimin e nevojave të shoqërisë. Ndryshe më parë, kushtetuesja kishtë konstatuar se Ministri Arsimit Arberien Agafsi kishtë ndërhyrë në kompetencat e komunës e Kamenicës për reformën e Arsim, dhe risa ligji për kshilën prokurorialisht të rëzuar. Ndërko në shqyrtim kjo gjukate ka dhe ligjin për pagën minimale pas dërgjimit nga Aleansa për ardhëmerin e Kosovës.